Problemi të heta, diku ashtë, e kam vrejt në shumë debate, që thaj një boton krenara. Po s'po dhe me fojë. Dhe gjë, jena me të lotu me full fort, pa problemi të ishe senet pak si në pikturën tonë. Jo, as pak. Jo, po, jo, shumë bile. Edhe pikturën të se kuptanë. Dhe gjë, ani mirë me në gjurë në shumë gjurë atë me bojë. Jo, ti e kuptanë. Le dhe se kuptanë. Në faqet pari ki lojmin. Më fali, ku e din ti që në se kuptoj pikturën? Sigur me thonë është mi thonë pikturën që ka jam të folë. Jo, që është mi thonë, jo. Po ma që në manë në hajredin kuqet, dhe që. Jo, të hajredin kuqet, pa hajredin kuqin kuqet shmajt manë. Jo, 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 zika, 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 tani, fyrë njerëzën debat, po qëfar gore? Qëfar fyrë është në të thonë krenare? Ja, ja, nuk ka fyrë i krenare. Unë e mdajin një pajtoni për pikturë. Me zotin që fyrë të debatit. Se aji ke kështu debatit, për shumë kër i thonë dhe qëka ti fulë për... Dhe gjo, unë e deshta me të thonë njërën ma njerëzore. Thuj e mendimin tamë. Me thash mendimin. Dhe mendimin, jo, ti na fyrë dhe e një bo krenara. U bo ambienti, nuk mund është me... Qka tani? Tani, gjuën duhet të kontrollojmë pak. Po cëllën gjumër e me kontrollu? Duhet të kontrollojmë. Po nuk mujën e me pranu një fyrje kur thot që një boju krenora. Po nuk është fyrje, krenori është... Jo bre, në tanë kontest fyrjes, edhe dyta, e dyta. Gjdo njeri merë vesh në diqka në të kacikin në trunë e dve që e ka. Po apsirë. Edhe në piktur, edhe në fiskultur, edhe në geografi, edhe në gjitha. Po se taj në Cëlla fjodhim, apo do dhe herën me ta përsejnë ta? Jo, jo, se tani do t'a bëjmë bip, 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 do t'a bëjmë live. Bip, bip, mos vaj gore.